Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit PRO1. Mirë se erdhët në emisionin e radhës My Story, emision ky që transmetohet dy herë në javë dhe para jush paraqesim personazhe pozitive dhe motivuese. Sot kam nderin dhe kënaqësin ta kem profesoreshën e nderuar zonjën Jorida Xhafaj në studion time për të bashkëbiseduar edhe si eksperte e arsimit dhe fushës të së drejtës. Faleminderit shumë për pjesëmarrje. Faleminderit për ftesën Migjen, faleminderit edhe PRO1 për PRO1 për ftesën, edhe shpresoj të kemi një bashkëbisedim të sinqertë edhe pse jo motivues për çdo që na dëgjon. Kënaqësia është edhe jona. Fillimisht të fillojmë me pyetjen e parë, fillet e eksperiencës dhe cilat kanë qenë ndoshta momentet më të rëndësishme të pjesës së eksperiencës tuaj. Unë i përkas një gjenerate që në përfundimet e arsimit mesëm gjithmonë synonim që të largoheshim. Të largoheshim sepse mendonim që ishim duke kaluar një periudhë tranzicioni të zgjatur në Shqipëri ku meritokracia nuk besonim që vlerësohej dhe një ndër të kam qenë dhe unë. E vërteta është që studimet jashtë vendit i kreva, por mbas edhe për shkak të motivimit familjes, babai im gjithmonë thoshte guri i rënd në vendin e vet, unë vendosa të kthehem. Fatmirësisht edhe jo vetëm fat, po në një farë mënyre kur kthehem mbrapa në kohë, ndihem e lumtur që në një moshë të re, ku jo gjithmonë njeriu mendon njëjtë, kam vlerësuar dhe kam vijuar të jap rëndësi arsimit, sepse e vërteta është që formimi dhe arsimimi është një çelës që ndihmon në çdo hap të jetës. Unë u ktheva dhe u ktheva me shumë ëndra, shumë më tepër nga që më prisnin mua në Shqipëri. Dhe vitet e para, një vit apo dy vite, ndodhesha dhe përballeshe me një realitet që nuk isha plotësisht e bindur që kisha bërë zgjedhjen e duhur për të kthyer. Angazhohem si asistente në një universitet edhe pas këtij momenti dëgjoj që qeveria shqiptare kishte kuptuar që kishte ardhur momenti truri të kthehej në Shqipëri. Një pjesë e mirë e atyre që kishin studiuar, kishin vendosur ose të qëndronin ose kishin frikë të ktheheshin. E në lidhje me këtë, në atë kohë lançohet një program Fondi i Ekselencës, edhe mbaj mend që ka qenë ai guri i parë, kisha filluar të punoja, po ishte guri i parë ku fillova të besoj që edhe në vendin tim, edhe nëse vjen nga një familje ku asnjëri nga prindrit nuk ka arsimin që unë kisha përfunduar, asnjëri nga prindrit e mi nuk ishte studiuar drejtimin juridik, u përsëri mund t'ja dilja. Kam qenë pjesë e atij fondi, kam fituar, më kanë mbështetur studimet e doktoratës dhe prandaj u bë një zinxhir suksesesh që në një farë mënyre edhe pa u munduar shumë, ato vetë fillojnë edhe të çojnë drejt momenteve të rëndësishme në jetë, një punësim i mirë, një pozitë e mirë. Angazhimi në akademi ka qenë një ëndër për mua. Edhe pavarësisht se neve në vendet tona kalojmë tranzicione të formave të ndryshme, unë nuk asnjëherë nuk rreshtem së përmendur i studentëve të mi, një gjë që edhe bashkë diskutuam. Ai që është i mirë, edhe ai që është serioz në atë që bën, dhe që e do vërtet atë që bën, është i mirë ngado. Në qoftë se studentët tan, të rinë tan, mësohen me idenë që në çdo moment të jetës të bëjnë atë që ata kanë në dorë, pa menduar se si do të jetë jeta. Askush nga ne nuk e parashikon dot. Plotësisht. Shpesh ne është edhe elementet fatit, edhe të qenurit në momentin e duhur, në vendin e duhur. Prandaj unë gjithmonë përsëris, ajo që është shumë e rëndësishme të bëjmë atë çka ne kemi në dorë, që çdo kush të formohet dhe të presi pastaj. Fati është i pandalshëm për çdo, i paparashikueshëm për askënd. Prandaj vetëm në këtë lloj forme mundemi që të bëjmë çka mundemi ne personalisht e të presim të vlerësohemi në vendin ku jetojmë, në punat që bëjmë. Ashtu. Për neve është kënaqësi krijtohet që po i ndëgjojmë nga ana juaj sepse thjesht ju jeni model për vajza të reja, për gratë të reja, të cilat kanë dëshirë të arsimohen, të edukohen dhe të jenë rol dhe të kenë përgjegjësi dhe rol në shoqërinë tonë. Përndryshe unë dua patjetër të lexoj disa prej eksperiencës tuaj si paragraf që e kam nxjerr sepse është për hir të publikut, është shumë mirë për të përmendur që keni mbi rreth apo mbi 18 vite përvojë në mësimdhënie dhe ekspertizë në fushën e së drejtës civile.
ju keni jep dhën kontribut në institucionet të ndryshme të arsimit të lartë dhe ke mbajtur pozita drejtuese për mbi 14 vite në si dekane apo drejtuese departamentin në universitetet të ndryshme. Gjithashtu për te akademisë ke rreth 10 vite përvojë në Shqipëri dhe Kosovë në hartimin e akteve normative. Domethënë gjithë kjo eksperiencë, dikush mendon që i keni 50-60 vjet, po jeni e re, jeni domethënë një nanë e re e cila edhe një grua e fuqishme mbase prej krejt kësaj eksperienca, a ke mundësi të na tregosh ndoshta nga kjo që e lexova, a cila ka qenë pjesa më e mirë apo më sfiduese një të kopë edhe më e mirë që juve ju ka lënë për shtypje? Momentet më pikante i kam në momentin kur jam promovuar si drejtuese e departamentit, po departamenti në strukturat e universiteteve në Shqipëri është e ngjashme me ato të fakultetit në universitetet ku unë punoj aktualisht, ku kam punuar në Kosovë. Edhe pas këtij momenti angazhohem si në ekipin e draftimit të ligjit për arsimin e lartë që është në fuqi në Shqipëri. Dhe aty kuptova që eksperienca në mësimdhënie është shumë e bukur, por nga njëherë ajo ka nevojë të pasurohet dhe me eksperienca të tjera. Dhe ajo ishte një nga ato momentet ku në realisht jam ndjer krenare, pse jo, jam ndjer që realisht mund të kontriboj për vendin tim. Është një ligj që ka pasur në një farë mënyre goxha kontestime. Aty kupton që të hartosh në akte normative është një proces edhe një miksim jo vetëm i hartimit të thjesht, kuptushëm, që një ligj të zbatohet, po është edhe çështja e miksimit politikave, vendimarrjeve politike, asaj që ka duan politikë bërësit të bëjnë në një vënd. E pas këti momenti, transferohemi me familjen, më thënë disa vite pasaj, transferohemi me familjen në Prishtinë, ku 2015-ën e kam një nga momentet dhe një nga vitet më të bukura të jetës, e para sepse erdha me një mendje shumë të hapur në Prishtinë. Isha profesoreshe së drejtës, mendova që do të bëj të njëjtën gjë, por gjithmonë mendova një eksperiencë tjetër që e bëj për një kohë të shkurtër. Ajo që më përcaktoi në një farë mënyre vendimarjen edhe dëshirën time që të vijoja dhe të qëndroni me familjen në Kosovë ishte mënyra se si në një vënd të ri gjërat bëheshin me baza shumë të forta. Pavarësisht se kushdo që më dëgjon tani do thotë, po ne kemi shumë halle, ne kemi shumë probleme. Kosova u ngrit me disa baza shumë të forta, me kontribut të aktorëve ndërkombëtar, të kontributin e të gjithë atyre njerëzve që ose dhanë jetën ose sepse kishin sakrifikuar donin që ky vend të funksiononte mirë. Dhe duke parë një lloj patriotizmi të tillë, nuk e di, mbase është disi shumë romantike ta thush, po është një ndjenjë që arrin të kuptosh që çdo gjë që bën të dukej sikur ishte më e bukur, sikur ka më shumë satisfaksion se ajo, edhe pse bëja të njëjtën gjë që kisha bërë në Shqipëri, pra mësimdhënien. Më pas, pata mundësin të angazhohem në draftimin, si eksperte në draftimin e kodit civil të Republikës Kosovës, draft kodin civil e Republikës Kosovës, gjithashtu një akt shumë i diskutuar për disa nga institutet, po që në mendimin tim ngelet një nga ato aktet më të mira dhe që do të kontribuoj pozitivisht në regullimin e marrëdhënieve juridike civile në vënd. Ai ka impact shumë të madh financiar dhe është një nga ligjet më të rëndësishme për vëndin, që presoj një të ardhme të shohi dritën e miratimit në kuvendin e Republikës Kosovës. Eksperiencat të tjera kam pasur me gjenë si eksperte, njohurit që kisha si mësimdhënëse, pra si njose e fushës së të drejtës familjare i praktikoja në ekspertizën time për çështje që lidhen me të drejtën e grave në trashëgimi, të drejtat e tyre në pronë, apo edhe së fundmi në draftimin e akteve të nevojshme për zbutjen e nivelit të dhunës në familje në komunat të ndryshme që është realisht një kthyer në një aspekt letargjik, pra një pikë që vëmp në shoqërinë tonë. Po, në fushën profesionale ku punoni si ekspert e fushës së drejtësisë, ndoshta mund të na përmend disa nga sfidat kryesore që ju jeni ballafaqur.
e keni fjalën më tepër po, në fushat ku un jam po, angazhuar. Atëherë un kryesisht jam angazhuar në ngritjen e kapaciteteve në sistemin gjyqësor edhe në atë notarial në Republikën e Kosovës, edhe kryesisht në studime që lidhen rreth sfidave të Covidit në kohën e ku ne përjetonim mënyrën se si duhet t'i atashoheshim në arsimin e lartë sfidave dhe mangësive që na vinin prej COVID-19-s. Do të ndalem më shumë tek dy të parat. Përsa i përket ngritjes së kapaciteteve, unë besoj fort që në Kosovë sistemi gjyqësor ndodhet në një pikë edhe në një pikë të rrugëtimit të tij, pra në ato sfidat që shumë vende të tjera i kanë kaluar, por që në fakt shtyllat kryesore kanë një ngritje në një sistemi të pavarur, të bazuar në sistemin demokratik që kemi dhe duke ndjekur pak edhe këshillën e bashkëfolësës tënde të mëparshme për që ne e thjesht për publikun, ngrihet mbi pavarësi të gjyqësorit, po pavarësia duhet kuptuar jo vetëm si privileg. Pavarësia në gjyqësor dhe gjyqtarëve edhe në sistemin prokurorial është përgjegjësi. E kur kjo përgjegjësi realizohet, ajo duhet patjetër të jepet, por nga ana tjetër duhet të bashkërendohet, duhet të eci bashkë me mekanizma të cilët spastrojnë elementet e abuzimit ndaj ligjit apo ndaj detyrës. Unë në këndvështrimin tim shoh që kjo është piknisja. Nëse realizohet dhe plotësohet, jo se nuk ekziston, pa ajo të përmirësohet, atëherë automatikisht çfarë na pason? Besimi i të gjithë njerëzve te sistemi i drejtësisë. Dhe në momentin që dikush ka besim në sistemin e drejtësisë, ai ndjet më i mbrojtur në vendin e vet. Po dhe pala që do të tentonte të cënonte ligjin nuk e bën, se e di që në një sistem të besueshëm nuk do ketë hapësira t'ia dali kundër një shkelje ligjore. Kur bëhet fjalë për sistemin notarial, ai është goxha më i ngritur, është goxha më i thjeshtë për sa i përket numrave, kapaciteteve dhe rrjedhimisht aty është më janë më të pakta sfidat. Sfidat lidhen kryesisht me formimin, përmbajtjen profesionale të gjitha atyre që ushtrojnë një detyrë kaq të rëndësishme. Të gjithë mendojnë notarët si ushtrues privat, si persona privat që ushtrojnë veprimtarinë. Në fakt ata janë një ndërthurje midis një zyrtari publik që operon privatisht, por që patjetër kanë rregulla dhe janë të mbikëqyrur konform dispozitave ligjore. Ajo që është shumë e rëndësishme është vetëm ndërgjegjësimi i tyre për rolin që kanë në shoqëri dhe nga ana tjetër, ndërgjegjësimi i popullatës që ata nuk mund të veprojnë konform dëshirës, vullnetit që kanë, po duhet dhe veprojnë konform dispozitave kërkesave ligjore. Këtu për shkakun nëse mund të ndërlidhem, një kohë shumë të gjatë është diskutuar se si shmangen gratë nga trashëgimi në Kosovë. Si mundet kur edhe kur u fut sistemi notarial për zhvillimin e procedurave të trashëgimisë, si a del dikush nga familja e tij të heqi nga lista e fëmijëve të atij që ka lënë një trashëgimi, atij që ka vdekur, të heqi vajzat. Kjo normalisht që ndodh duke pasur cene, duke pas lëshime o në sistemin në pjesën e proceseve administrative ose të punës së notarit. Dhe kur kam parë nga afër veprimtarinë e tyre, kam parë që realisht është një punë që bëhet me shumë rigorozitet dhe bëhet duke sqaruar njerëzit që dhe kur arrin ti diku të ja dalësh të marrësh një akt vdekje ku i ke shmangur motrat dhe gratë, nuk do mundesh tash më parë notarit, sepse është ai që do të kontrolloj rrethanat dhe do të veprojë në zbatim të ligjit, jo vetëm sepse kanë interes palët. Palët paguajnë, por kjo nuk do të thotë që një notar vepron vetëm konform interesit të tyre. Po, ai mbron interesin publik. Gjithsesi, noteri mbron interesin publik edhe vepron bazë ligjit. Po, për neve si qytetare kemi vrejt që sistemi noterisi ka lecu punën shumë a shpeti të ekzekutojnë ato veprimet e tyre, për shambull shitblerjen, autorizimet, të drejta pronsore dhe trashëgimia. A mendoni ju që ndoshta është shfrytzu mjaftushëm këto kapacitetet e noterve edhe me tregu për hir audiencës ju keni qenë pjesë e procesit të noterve të ri që është për zgjedhja. Si ka shku ky proces nëse ka mundësi masi jemi te pjesa noterve? A ka shku gjithçka në rregull? A ka pas aplikimet mjaftueshme? Sa ka shku procedura kozgjatja deri te përfundimi apo finalizimi i procesit? Po,
kjo ka qenë një nga eksperiencat ku me shumë kënaqësi tani që ka përfunduar, se në momentet saktuara nuk kemi dhe drejt të shprehim apo të bëjmë publike faktet saktuara, po ka pas një numër të konsiderueshëm aplikantëve, ka pasur, siç është bërë publike, një listë rreth 56 kandidatë të cilët ja kanë dalë me sukses të kalojnë dhe provimin me shkrim edhe provimin e testimin e njohurive me gojë. Por sa herë që diskutohet për një proces të tillë dhe testim njohurive për të licencuar si noter, ajo që është diskutuar gjithmonë ka qenë integriteti, ajo që është diskutuar gjithmonë është a ke besim, a mund t'i futesh në një proces dhe të mendosh që nëse je i aftë do t'ja dalësh. Në këtë pikpamje referuar asaj çka ka ndodhur, mënyrës se si është përcjell dhe vlerësimeve me cilët është përcjell ky sistem, jam shumë e kënaqur, e gëzuar, krenare mund ta quani që ka përfunduar me shumë sukses, sepse ka qenë një proces ku integriteti i të gjithë antarëve që kanë marrë pjesë është kryefjala, ka qenë kryefjala, por nga ana tjetër, edhe ata që kanë marrë pjesë kanë pas mundësi jo vetëm të testohen, të shohin nga afër vlerësimin që kanë marrë. Nuk e di pse, po kam atë përshtypjen sikur është të hedhur guri i parë një guri të mirë edhe në vim. Ka pasur procedurat më parshme, por pa hyrë fare në çështje që nuk më takojnë, sa herë që diskutohet edhe ngelet diçka në memorin e njerëzve apo diskutohet diçka, të thua, bobo, mos pondo, qa do bëhet, si do shkoj ky proces, e në momentin që përfundoj një proces ka që i pastër, ku nuk ka pas kontestime, nuk ka pas asgjë të pretendohet për ndonjë shkelje, pa tjetër që edhe unë si pjesë e komisionit për mbi gjitha, ata që e kanë drejtuar, Ministria e Drejtësisë, Kryetaria e Komisionit dhe gjitha antarët e kanë moment krenarie edhe një lloj qetësie që kemi bërë diçka që çdo kush që ka aplikuar të jetë ndjerë i vërtet me veten, i qetë që nuk i është bërë ndonjë padrejtësi. Po na vjen mirë që gjithë procesi ka kalu mirë dhe me sukses, po tek pjesa e qytetarëve është mirë që të rritet numri, do të rritet numri noterëve në gjitha qytetet e Kosovës. Po. Sepse siç e dim, besoj që numri noterëve shkon mbas popullsisë sa banori ka në qytet. Po. Dhe tani do të kenë rastin që qytetet të rrisin numrin e noterëve mbas procesit fundit që kanë pas. Ligji e ka të përcaktuar një noter për 10,000 banor, po njoftimi i fundit për shpalljen e konkursit, edhe tani kalimi në procesin e intervistimit është një mundësi e mirë. Edhe unë personalisht Migjen mendoj që është një nga ato fusha të sistemit të cilat ka nevojë për një shtim të kapaciteteve, edhe rrjedhimisht sa herë që ka shtim ka më tepër konkurrencë për një veprimtari të kryer jo vetëm konform ligjit, por edhe pa shumë lëngime, themi rradhë të gjata për të pritur, sidomos në kohët kur mërgjimtarët vizitojnë vendin e tyre dhe kanë në një farë mënyrë kanë nevojë të kryejn procedura të caktuara, të mos përballen me pritje. Është një proces normal në çdo vend të botës, numri i noterëve në shumë vende të tjera të rajonit, numri i noterëve është më i lartë. E në këtë pikpamje e parë nga jashtë tashmë në një tjetër kënd vështrim, po më duket një nismë shumë pozitive që të rritet numri atyre që ofrojnë këtë lloj shërbimi. Shumë mirë, ka pas privilegj dhe fat, besoj edhe Ministria e Drejtësisë me gjitha departamentet që kanë iniciuar këto dhe ju jeni pjesë e këtij sepse keni kredibilitet. Edhe përndryshe për ta përmbyllur çështjen e noterisë, nga aspekti i qytetarëve po flas. Qytetarët fillimisht kanë pas ankesa në pagesa të shërbimeve, sepse kanë qenë pagesat e larta për shërbimet që i kanë përfundua apo i kanë ekzekutuar noterët. E di që me rregulloret e fundit është bërë një zbritje. A mendoni që është bërë mjaftueshëm apo a ka vend që të bëhet për shkak qytetarëve të keni informatë që ndoshta do të ketë zbritje ende apo është kjo fundit? Nuk, që të jemi sinqert, nuk kam informacion për këtë gjë, di vetëm që është një nga Kosova tashmë është një nga vendet që ka tarifat më normale, në oda e noterëve thotë që në studimet e tyre kanë tarifat ndër më të ultat në rajone dhe në Europë, por vetëm duke bërë një krahasim të shpejtë midis shërbimeve notariale që marr në Shqipëri dhe shërbimeve notariale që marr në Kosovë, po këtu janë më të lira dhe cilësia
gjithashtu ngelet në të njëjtin nivel. Standard. Po, mendoj që kjo akseson. Pastaj se si balancohet, a është në interesin e njërës pal apo tjetrës, a justifikon mundin që ata kanë, përgjegjësinë që ata kanë, kjo është një çështje okay. që është për te asaj fushësime. Kemi dëshirë të ndëgjojmë prej juve si ka ndryshuar peisazhi akademik dhe ligjor në Shqipëri dhe Kosovë në vitet e fundit dhe cili është roli juaj në këtë ndryshim. Më dole të këni nga ato pikat e dofta, arsimi. Prej vitit 2007, ku kisha, dhe më thonë, kisha par nga fërqash eksperienca e të qënurit student, e të qënurit në universitet, ati asistente, profesore, dhe pas ta ju ktheva në Shqipëri. Nëse ka një emërues të përbashkët, në gjithë këto vite, edhe në të dyja vëndet tona, që ka një realitet shumë të ngjashëm, është motivimi i studentve. Unë madje në shumë intervista dalje publike e them. Çdo gjë fillon dhe hidhet mirë dhe bëhet mirë kur ekziston motivimi dhe qartësia e çdo individi, e çdo të riu. Pse po e bën diçka? Në çdo investim që bëjmë, po të futemi edhe në koncepte ekonomike, çdo njeri që bën një investim, dhe unë besoj që arsimimi i lartë është investim që bën njeriu në jetën e tij, në shumë kënd vështrime, në shumë aspekte, çdo njeri që bën një investim, thot kur filloi unë të marr frytet e investimit. Sa e gjatë është rruga derisa unë të kthej investimin që bëra. Dhe këtu nëse mungon motivimi, natyrshëm mund të vim në pikën ku të rinë tanë thonë, do të thonë, përse më duhet shkolla, a është tash shumë e rëndësishme të kem një diplomë të arsimit të lartë, a mund të bëj dhe pa të dhe të jem po një lloj i suksesshëm dhe me të ardhurat mira në jetë, po ndërkohë ai që studion mund të mendoj, po ja e bëra, po nëse qoftë se unë nuk e shoh frytet e kësaj që po bëj, a ja vlen, a do të mendoni ju që ky do të jetë për shumë një student i suksesshëm, i motivuar? Jo. Prandaj për mua është thelbësore motivimi. Dhe sfida jonë si në vitet kur unë kam fillu të ushtroj veprimtarinë, me një dozë më të shtruar në 5 vitet e fundit, sfida jonë është motivimi i të rinjve. Nëse një i ri motivohet të studioj edhe të jetë i mirë në atë që po bën, pa tjetër që do jetë largë disa veseve, disa mënyrave të shpenzuarit të kohës, që në një farë mënyre ka impact të ata, po për tek ne më të rriturit, tek ata që i japim një udhërrëfim, mendojmë që është një kohë e shpenzuar jo në qëllimin më të mirë, jo një kohë që të kthen mbrapsh atë që ke bërë. Këtu e kam fjalën siç është kuptuar për rrjetet sociale. Unë gjithmonë them që ne profesorët Migjen kemi fatin gjithmonë të qëndrojmë të jemi të rinë në shpirt, sepse ne jemi gjithkohës me gjeneratën e re. Ne gjithkohës jemi përballë shqetësimeve të tyre. Arrim të kuptojmë çfarë janë prioritetet e tyre në jetë, çfarë i motivon dhe çfarë nuk i motivon. Dhe prandaj them, rrjetet sociale, një mik që të bën, që të ndjek një koment i mirë, për ata është çështje e ditës. Në ndërkohë kur të kalojnë vitet, edhe ata të maturohen, edhe të kuptojnë përgjegjësitë që do të keni jetë, pa tjetër që këndvështrimi i tyre do të jetë shumë i afërt me tonin. Po, siç kemi qenë dhe ne të ri, a kemi mundësi në kohën e duhur ta kuptojmë të dhe të ndërmarrim? Kjo është një në nivel të përgjithshëm, se patjetër kemi brenda gjenerateve student që mësojnë shumë, student që janë ekselent, të pjekur, më të pjekur për moshën që kanë. Edhe në një farë mënyre besoj shumë që kanë edhe të nevojshme vazhdimisht t'ju përmendet. Mua, jo rallë, më thonë, vajzat si që ju profesoresh, të kemi një model, sepse duam kështu. Nuk duam vetëm atë rolin klasik, atë pozicionin klasik të njeriu që lodhet dhe punon, edhe arsimohet dhe prap lodhet dhe punon për të fituar para, po ku i dihet në syrin e tyre ju duket pak më e lehtë kur shohin dikë që ka arritur suksesin. Fakt, suksesi po të ishte i lehtë arrinin të gjithë. Suksesi kalon veç përmes punës, sfidave. E unë pastaj kthehem dhe jo arikujtoj këtë gjë. Po që dhe sfidat nuk janë ku me dita apo kush e di se sa të rënda për të përballuar. Mjafton të qenurit të qëndrueshëm në gjërat që bëjnë, të qenurit serioz dhe jam e bindur që ja dalin. Nuk e di pse kemi gjenerata dhe shumë të mençura më me gjenë, janë të zgjuar.
me siguri keni qenë konsistent në ato që keni dashur të arrini. Ju personalisht, po edhe studentat, nëse ka mundësi të na tregoni, keni përvojë shumë bukur gjatë me studenta, si është vlerësimi I përgjithshëm I juaj për studentat në Kosovë këtu ku ligjeroni, a ka progres në mësim nxënje, domethënë aty ku ata dëshirojnë ta zhvillojnë mendimin kritik, edhe të studiojnë ndoshta edhe jashta kornizave apo formale që jep fakulteti. A janë kureshtar të dinë edhe diçka më shumë jashta paketës që ju ofroni? Po, unë mendoj që janë kureshtar, por është shumë e rëndësishme mënyra se si ja ofron informacionin e ri. Pra, gjeneratet e re janë shumë pragmatike. Nëse nga njëherë unë kur e ndaj me miqtë e mi them, ore kemi qenë pak si më të përhumbur ne, mendonim e hapim librin, lexojmë, marrim provimet në mënyrë të suksesshme, ata janë shumë më pragmatik, llogarisin 2-3 hapa përpara se ç'do bëhet me të dhe me ta dhe çfarë duan të bëjnë. Dhe siç po thoja, motivimi është I rëndësishëm dhe këtu, dhe me studentët e mi në Universitetin për Biznes dhe Teknologji ku ligjëroj, është shumë e rëndësishme që të theksoj që dhe ata gjithmonë edhe vete përmendin. Profesorisht ne kemi nevojë të dim çfarë bëjmë ne me këto njohuri. Kurse kuriozitetin e kanë, por nëse u ofron përmes rasteve praktike, nëse u ofron dhe I thua, kjo është një temë që vetëm nëse e di mirë dhe kur të dalësh të bësh avokat, do kesh një paratë fituar shumë kollaj, vetëm sepse ke ditur disa të fshehta të legjislacionit, zbrastira të legjislacionit të cilat mund t'i bëna gjosh në një mënyrë të caktuar. E pra, nëse u ofron informacionin në mënyrë më tërhejse, nëse sfidat edhe mundësit e profesionit u ofron në mënyrë më interesante, ata pa tjetër që zgjojnë kureshtjen. Edhe shpeshherë e thonë këtë, po a është në të gjitha lëndët kështu, apo mundemi në disa fusha, po në disa jo. Edhe hargjoj me thënë të drejtën, kam shumë madi dëshirë, nuk lodhem, hargjoj ko të shpegoj, shpesherë ndaj nga eksperienca ime, shumë e nevojshme për një të rritë, thuash që edhe unë kam kompasion, edhe unë kam empati për vështirësit që ti po kalon, të gjithi kemi kaluar dhe tjetë, edhe gjitha kush fillon dhe me ndonë ndryshe, pritë se unë nuk kam diçka mangët, nuk është që unë nuk poja dalë në diçka, po janë sfida që I ka pasur një njëri para meje, I kam pas prindrit e mi, profesoresha ime, edhe I kam edhe unë. E pra, kjo mënyre të qasurve të rinjve, unë mendoj që është frytëdhënëse. Po në asë një rast nuk duhet të dorëzohemi. E tani, a ka kushte në infrastrukturë të përgjithshme në universitet, të rinjë tanë, a kanë kushte për të studiuar edhe për të pas ndoshta një të ardhme më të ndritur? Tani ne I dim që ka dhe fakultetet private, edhe universitetet private, a mendoni që ofron kushtet e optimale, të mjaftueshme që studentët të zhvillojnë shkencën e tyre që dëshirojnë? Unë edhe si eksperte e akreditimit në Republikën e Shqipërisë, mendoj që tre janë shtyllat që e bëjnë një institucion të arsimit të lartë. Së pari, ky është stafi akademik, ai që jep edhe ofron dije. Së dyti, kjo është infrastruktura. Dhe së treti, janë programet që ndërlidhen këto dy të parat. Përsa I përket infrastrukturës, nuk besoj se do të më kundështon të dikush që investimet që janë bërë kolosale edhe seriositeti me cilat konkretisht të pak të një institucioni që unë njohë më mirë atje ku punoj, janë të tila që vetëm infrastruktura nuk është një çështje për të shqetësuar. Pa tjetër që është, pa tjetër që I bën ata të ndjenë rehat dhe të fillojnë të hedhin hapat në një ambient, në çfarë do lloj këndvështrimi, që I motivon, I qet, edhe me radhë çka ju duhet. Përsa I përket programeve, fatmirësisht, pavarësisht disa krizave që kaloi sistemi arsimor në momentet kur u hoqë nga lista e Enkas, fakti që programet akreditohen nga ekspertë huaj, fakti që ato kalojnë në një proces të rregullt të akreditimit dhe kontrolli, nuk lë institucionet të rinë jo në lëvizje. Megjithatë, ajo që ka shumë e rëndësishme është vula që I vë vetë institucioni cilësisë, qoftë në momentin e draftimit të këtyre programe dhe të pika tjetër të stafit që angazhon si mësimdhënës. Dhe kur bëhet fjalë për këto elemente, unë mendoj që kushtet I kanë, pa tjetër që kushtet I kanë. Dhe ata që kanë studuar jashtë, Migjen, nuk e di nëse
se ti ndan të njëjtin mendim. Kur shkojnë jashtë dhe bëjnë një masë, thonë po pritse nuk qen ka aq ndryshe, po çfarë është ndryshe? E trajtojnë përgjithshmëria, përgjithësitë që kanë si student kur janë jashtë, e bëjnë të kuptojnë që është shumë serioze. Atje me tjetër marsh fillojnë edhe angazhohen si student. Dhe thonë, po një lloj është vetë atje kanë punuar shumë. Dhe pyetja ime retorike është, po pse po të studiosh shumë në Kosovë apo në Shqipëri, nuk doja dalësh? Patjetër që po. Po dhe në realitetin tim, kur unë shifja ëndrrën jashtë Shqipërisë të studioja dhe pash nga afër, po dhe atje njerëz janë ata që janë mësimdhënës. Patjetër eksperjenca e mësimdhënësve është e rëndësishme dhe në Kosovë tashmë kanë ardhur shumë njerëz që kanë studiuar jashtë, kanë kryer studime doktorale dhe kanë çka t'i japin për vendin. Pra dhe këtu e kemi garantu këtë elementin e njerëzve që po na edukojnë, po na mësojnë profesione të ndryshme gjeneratave të ardhshme. Por, ajo që ka shumë rëndësishme, është të kuptohet që puna e madhe të nxjerrë në dritë në çfarë do lloj vendi. E nëse bëjnë punë serioze studentët, patjetër që do t'ia dalin, patjetër që do jenë juristë shumë të mirë. Shumë mirë. Se për ndryshe me të vërtetë krej këto thënje që po na tregoni këto eksperienca, unë konsideroj që edhe për audiencën jeni një model edhe një rast suksesi, që njerëzit përgjithësi edhe vajzat edhe djemt me arsim kanë mundësi të arrisin kudo ëndra t'i realizojnë. Kur jemi te fusha tjera që ju jeni edhe njohëse e mirë edhe trashëgimisë të grave në përgjithësi në Kosovë, po nëse bën edhe krahasimin me Shqipëri, a mendoni që qëndrojmë njëjt në standarde, sepse ligjet tek ne, rregullat tek ne janë të shkruara shumë mirë me standarde evropiane, po nuk praktikohen apo nuk zbatohen aq sa duhet. Ku çalon sistemi? Do të thonë, ku është ajo hallka që është tek familja fillimisht apo është te arsimi, që aty edukohet brezi më tutje, apo dikon tjetër të sisteme tjera gjyqësore që tek ne nuk funksionojnë, do shta dhe atë shumë? Nëse do të bënim asnjëherë, po të ishte vetëm një gjë, dhe ishte shumë e thjeshtë dhe ishte zgjidhur. Pra automatikisht dalim në konkluzionin që kemi një konglomerat, kemi një miksim të elementeve. Po kush janë ato që dominojnë? Këndvështrimin tim në aspektet të trashëgimisë dhe respektimin të drejtave themelore të qofte ati që ndron jetë dhe që si institut trashëgimia ka lindur pikërisht me idenë që çdo kush ka të drejtë që pronën e tij të di se çdo të bëhet me të për pas vdekjes. Qoftë në këndvështrimin e të drejtave themelore të çdo kujt që ligji apo që vet ai që ka ndruar jetë e ka vendosur në një testament të dëshiron që ai të përfitojë apo ajo të përfitojnë trashëgimin. Në këtë pikë unë problemet më të shumta që ndeshen, ju dhe ju kur i përmendët, e keni tashmë të qartë që problemet ne kryesisht na vinë në zbatim, por sepse ato gjenerojnë në një petk të patriarkalizmit edhe të mentalitetit që nga një herë pengon që ato normat shumë të mira që ju i thatë të zbatojnë ashtu si kurse janë shkruar. Apo të kuptohen njëjtë nga e gjithë shoqëria. Edhe kur kuptohet dispozita dhe kur kuptohet ligji, jeni të sigurt që do dëgjoni trashëgimtar kryesisht të gjinisë maskullore që do thonë vajza e ka isen në familjen e burrit. Isja i takon, pjesët i takojnë trashëgimtarëve të gjinisë maskullore. E këtu unë personalisht ndahem. Pa tjetër që nuk kam që them, sepse ne të dyja realitetet i kemi shumë të ngjashme. Ne jemi tamam, jemi ato vëndet ku sa po kalojmë, tek kalon, dhe më thënë, kufirin e njërit vënd dhe futesh në tjetrin, veç ti ndjenjë zërë se kur je në veri apo në juk të njëjtit vënd. Pra, të pak të në konceptin tim kështu është, më gjithë gjë që shofë, shumë gjëra që i konstatoj në Kosovë, janë shumë të ngjashme me veriun e Shqipërisë. Edhe ajo që unë daloj është që të njëjtat sfida kanë kaluar në momente të ndryshme edhe në Shqipëri dhe po kalojnë tani në Kosovë.
pikërisht kjo, në fillimet e karierës, jam pikërisht ka qenë kjo çështja e normave tradicionale që mbizotëronin të drejtën për të trashëguar, sidomos të grave. Dhe çfarë ndodhi? Në proceset shumë dinamike ekonomike, arritën njerëzit të kuptojnë që dhe një ndarje sipas ligjit të trashëgimisë nuk nënkupton automatikisht cënim të isës së vllajit apo të burrave në familje. Jo, as pak. Nëse diçka ka mbetur pas prindit, sa ta zakonisht lën në familje pasuri, aty mund të ketë vend edhe për motrat dhe për vëllezrit. Dhe kur u kuptua që nuk është në fakt aq i ngurtë koncepti, atë shtëpinë e mori vllai apo shkon motra ti hynise, por nëse ajo shtëpia me një parcel rreth rrotull kthehet në një ndërtesë dhe aty ka vend edhe pjesë edhe për motrën dhe për vllain që të dyja palët të jetojnë mirë, a nuk do të ishte kjo dëshira e çdo prindi të shohë mirë të gjithë fëmijët e vet, si të gjinisë femërore dhe mashkullore? Dhe nga ky koncept kur u pa që mund të ndodhi kështu, filloi të ndryshojë shumë realiteti. Vitet e fundit, si numri grave që kanë pronë në Shqipëri është shumë i lartë, edhe numri atyre që trashëgojnë. Çfarë po ndodh aktualisht në Kosovë? Është, unë jam përshtypjen që edhe disa vite dhe fillon edhe bëhet më e madhe çështja. Sa ka po ka filluar të gjithmonë më shumë të dëgjojmë gra dhe motra që trashëgojnë në familjet e tyre të origjinës, pra në familjen ku janë rritur. Sa po kemi fillu të kuptojnë që qoftë edhe në pjesë më të vogla, meshkujt gjithmonë më shumë po thon po dhe motra nuk e ndaj, pra po kthehet në një standard i atyre familjeve të shëndosha, nuk ka rëndësi ku jemi, në zonat rurale apo urbane, nëse një familje mendon njëjtë për gjithë anëtarët e saj, në thelba është një familje shëndosh. E kjo është rruga e cila na nxjerr neve nga një situatë e tillë. Ka shumë përmirësim. Qoftë në numrin e grave, nivelin e grave që kanë pronë të regjistruar në emrin e tyre në Kosovë, automatikisht kjo migjen na bëhet një arsye për të pasur gra më të fuqishme ekonomikisht dhe automatikisht ne na çon edhe në zgjidhjen e disa problemeve si ato që dëgjojmë kohët e fundit edhe që na shqetësojnë kohët e fundit, pra të grave që nuk respektohen e dhunohen, jo vetëm në familje, po për faktin se janë gra, janë më të brishta, e në një farë mënyrë ajo kjo është një pik që i ndihmon ato të dalin nga momentet vështira në jetë. Pra, të mos durojnë momente të vështira në jetë pa drejtësi të tilla në jetë. Që e përmendët trashëgimia ndaj grave, do më thonë, e rritje dhe një vetbesim të vajza, të gruaja, edhe një standard financiare bën më të lartë, edhe a mendoni që këtu ka ndikim edhe të gdhuna ndaj grave, do më thonë, momenti kur ndodhin dhuna apo problemet familjare tek ndarja një vajzë apo një nën e cila e ka pasunit të trashëguar nga prindërit, është ekonomikisht më e fuqishme dhe ka mundësi më letë të jetë më e pavarur. Pa tjetër që e besoj, në eksperiencën time dhe në intervistën time të fundit do më duhet të përsërit, po pikërisht kam nënvizuar këto elemente. Unë si grua, si profesioniste së drejtës, dy i mendoj bashkë me gjitha hallkat edhe angazhimet e tjera, të cilat në Kosovë më vjen shumë mirë që shoh një lëvizje shumë dinamike të gjitha strukturave për të luftuar këtë lloj fenomeni. Po nëse ngelemi në një koncept edhe në një strukturë më të vogël, te familja, dhe fillojmë mendojmë çka bën një grua që është e dhunuar, si ja del ajo dhe merr guximin, shkoj dhe të raportoj rastin, si ja del ajo të përjetoj gjithë presionin e shoqërisë, se ajo që neve përjetojmë janë dy lloj përjetimesh. Në rastin kur ne dëgjojmë për një grua të dhunuar dhe fatkesisht, sidomos kur mbrim në një grua që i është marrë jeta, ne ndjejmë vetëm keqardhje, dëgjojmë antarë të ndryshëm të shoqërisë se si e vuajnë, po nuk është rrallë dhe nuk është se ndodh rrallë kur gratë të cilat raportojnë nuk mbështeten, qoftë edhe nga familja e tyre. E tash, një grua që mundet të kaloj përmes përjetimeve të tilla të trishta që askush nuk do t'i donte, imagjino se si mund t'ia dilte. Guximin mund ta merrte vetëm nëse do të besonte që ja del dhe vetëm. Dhe e dyta, dhe ja del vetëm kur ka një profesion,
ku mund me të cilin mund punoj, ka një uri të caktuar me të cilat mund t'i vërë në zbatim, ka një dhundi të cilën mund t'a vërë në zbatim dhe të bëjë diçka. Qoftë edhe të gatuaj dhe të dalë të nxjerrin në treg, edhe ajo është një dhundi që ja ka dhënë Zoti një aftësi me të cilën ajo të fitoj të ardhurat për të jetuar. Dhe pika e dytë, pra, arsimimi në nivelin më të lartë apo mundësi të tjera iniciativa për biznese që mund të ketë. Dhe pika e dytë e rëndësishme është nëse e ka këtë të paktën të ketë një garanci financiare që mund t'i vidhe nga një trashëgimi, po mund t'i vidhe një nga një llogari bankare, një dhuratë që mund t'a ketë përfituar nga familja vet, po mund t'i vidhe nga të ardhurat të cilat i ka ruajtur gjatë jetës bashkëshortore me qëllim t'i shfrytëzimit në një periudhë të vështirë. Çdo gjë që është e fituar gjatë martesës, kushdo që është jurist dhe më dëgjon tani do thotë, po Jorida, po ti e di shumë mirë që dha është gjys për gjys. Po gjithsesi kontributi që është dhënë në familje, të ketë menduar dhe për një ditë të vështirë, e më së miri do ishte në qoftë se familjet mendojnë vëllezërit, anëtarët e familjes, nëse kanë raste të tilla, të mbështesin, të japin guxim, edhe të mbështesin dhe me këto format të lidhen me trashëgimin, me dhurimet, me një bazë financiare që të hedhin hapin e radhës, se është shumë e thjesht mi gjend të japësh ment kur themi ne, shumë e thjesht thuash reago, mos duro, po shumë vështirë kur duhet ta zbatosh në praktikë dhe ajo t'ia dali, duhet edhe të vendosi ç'bëhet me jetën e fëmijëve të saj, duhet të vendosi ç'bëhet me jetën e saj, si trajtohet ajo në një shoqëri, në qytetet ku jetojmë, që përgjithsisht njihemi dhe koncepti dhe mentaliteti i trysnis që kemi në shoqëri është shumë i lartë, dhe si duhet t'ia dali që dhe në fund fundit të çojë bukën në familje, në shtëpi, në fund të ditës, nëse do jetë tashmë një nën e vetme. E gjitha këto, të kaluara përmes dhimbjes që përjeton nëse është e dhunuar, është një realitet që vetëm ato që e heqin në lëkurën e tyre mund të thonë. Por që mendojmë nga gjitha rastet e sukseshme që ja kanë dalë, mendoj që një stabilitet ekonomik pa tjetër që ndimon. E stabiliteti. Edhe besoj përgjegjësia dhe obligimi i bie dhe ndaj prindëve, të cilët sa janë gjallë, ta bëjnë, do me thonë, dhurimin, apo... Të mendojnë për vajzat e tyre, në forma nga më të ndryshmet. Se sa herë që e themi trashëgimia, unë me thëmë të drejtën, jam vajzë vetë dhe themë, po bo, si mund të mendoj që të marrë një tartu nga trashëgimia kër ajo lidhet me një moment fatkeq në familje, me një moment të trishtat të ikjes së prindërve. Por e kam fjallën nëse i lëmë më njanë këto procese jetësore që nuk varet nga ne, se vdekja nuk varet nga askush. Të paktën, të ushqejnë në familje, të edukojnë në familje, që dhe kur ata të mos jenë antarët e tjerë të mendojnë për njëri tjetrin, edhe kur ata të mos jenë motrat të mendojnë për vllajën, e vëllai të mendojnë për motrat. Se dhe në emisione tjera i përmendëm dhe shpesh kemi pas edhe aktiviste, ata që promovojnë drejtat e njeriut, promovojnë drejtat e grave, me sa te të mësohemi nga familja që të gjithë jemi të barabartë. Djali, vajza, ata që kemi antar të familjes, të rritemi në frymën e barazisë dhe drejtësisë. Përndryshe ju keni një bashkëshor të mrekullueshëm, dy djem të mrekullueshëm, juve ju dëshirojmë suksese, shëndet fëmijëve dhe shpresojmë që secila familje në Kosovë dhe në Shqipëri të mos ketë probleme, sidomos në rastet e fundit që kemi ndëgjuar në Kosovë dhe kemi pas raste, dy vitet e fundit 6 viktima i kemi pas në dhunës në familje. Po kjo është besoj, këto fenomene janë në Ballkan të njëjta pak a shumë edhe në Shqipëri përballemi me të njëjtat probleme. Në shumë vende të botës. Por nëse jemi drejt fundit të intervistës, e kam shumë të rëndësishme të përcjell një mesazh që secila nga ne ka mundësi diçka në jetë. Ne të gjithë kemi lindë me një dhunti, të gjithë kemi mundësin diçka të bëjmë në këtë jetë. Dhe çdo gruaje, do t'i përcjella mesazhin dhe t'i thoja, bëj atë që ti mundesh. Zotëroje botën tënde me mundësit që ke. Bota nuk është në konceptin e se cilit për nesh bota ndalon aty të familje, të e shurë të pothoje, të këshëndeti i fëmive, e gjdo gjë që rëtullohet rreth mirëqenies sa saj vetë, të gjdo gruaje, të gjdo nëne, të fëmive që ka, të familjes që ka, kjo është bota. E ta zotëroj botën me mundësit që ka. Gjdo grua të luftoj me mundësit që ka. Ashtu, me të vërtet, me këto fjali, me këto porosi, ka shtë
mira, frymëzuese për audiencën. Ne ju falenderojmë për pjesëmarrjen në My Story dhe shpresojmë të takohemi herave tjera. Shumë kënaqësi, Migjen, të falenderoj edhe unë për këtë bisedë kaq të thjeshtë edhe me kaq shumë mundësi për të shprehur diçka teleshikuesve. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, kaq kishim për sonte. Natën mirë, mirë ndëgjofshim.